Stacionuar. E ne do të rifa kam një pyetje që duhet të drejtoj publikisht. Do jesh një nga këngëtarët, do të thënë, do kem derin të jesh një nga këngëtarët e ftuara në dasmëtimet të dytë. Që mishin kokë! Pas kemi dasë! Po, e kemi, po jatë nga kaloj kjo gjëja. Dhe do vi me knajsi të madhe, sepse qifti ju e realisht më pëlqenë. Shumë falimderit, jemi pitur me zi po presim, Po, unë mendoj që ta pliqërojmë njërë tek restorant të juaj. Pa tjetër, hajde njërë hame pim, pasaj do vi shërën tjetër do hame pim. Se ka pun kjo pun, zbëjt është. Po, këtë nga bret do kemi, sa të kaloj pandemia.